Shikues të Vision Plus, përshëndetje, jam do të njemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër si pas të dhënave nga shërbimi meteorologjik kushtarak. Shqipëria ditën e sotme u ndikua nga masa ajrore të paqëndrueshme, të cilat cullën mot me vranësira dhe ektillime. Rreshtet e shiut kanë qenë prezente që në orët e para të ditës në veri perëndim të vendit dhe gradualisht ato ushtrin edhe në zonën qendrore. Rreshtet e shiut ishin me intensitet mesatar dhe lokalisht në veri perëndim me intensitet deri të lartë. Era ka fryrë me drejtim nga kuadrati jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, e cila hera herës përgjat vijës bregdetare dhe zonave luginore ka fituar shpejtësi deri në 18 metër për sekond, duke bërë që valzimin në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 3 deri në 4 ball. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 14 deri 30 gradë Celsius, në zonat e urta nga 16 deri 34 gradë dhe në bregdet nga 17 deri 32 gradë Celsius. Kurse i përket ditës së shtunë, do të vijojmë të mbetemi në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet jetë me brendësira dhe intervale kthjellimi. Rreshtet e shiut do të jenë të errëpashershme me intensitet ulët në pjesën më të madhe të vendit, ndërsa në veri perëndim me intensitet deri mesatar. Në orët e mbrëmjes, rreshtet e shiut do të ndërpriten në të gjithë territorin. Era do të frymë drejtim nga kuadrati i jugut me shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond, e cila përgjat vijës së bregdetare do të fitojë shpejtësi deri në 10 metër për sekond, duke bërë që valzimi në Adriatik dhe Jon të jetë i forcës 2 deri në 3 ball. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 16 deri 27 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 18 deri 31 gradë dhe në bregdet nga 19 deri 31 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ai do të vijojë të jetë në ndikimin e masave ajrore të paqëndrueshme. Moti parashikohet me brendësira dhe rreshtje shiu të herpashershme me intensitet deri të ulët deri mesatar, ndërsa në Malë të Zi rreshtet e shiut pritet të jenë me intensitet të lartë. Përsa i përket kontinentit evropian, pjesa më e madhe e tij do të ketë ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Moti parashikohet me brendësira dhe rreshtje shiu me intensitet mesatar dhe lokalisht në lindje me intensitet deri të lartë, ndërsa gatishulli iberik dhe brigjet e Egjeut pritet të jenë ndikimin e kushteve atmosferike të qëndrueshme. Moti aty parashikohet me kthjellime dhe brendësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë mirë takofshim.